Clinton, kur shqiptarët ishin të rrethuar nga tirania e Miloševićit, takimet me papën atje. Nuk bënte, nuk e kishte në merak të bënte populizëm. Jo, Nona Tereza, ato takime kanë lënë gjurmë në memorien e jashtëzakonshme të një angazhimi që ka bërë për lirinë e popullit shqiptar. Pa Nona Tereza, pa papën John Paulin e dytë, as Amerika, as Evropa, as bota nuk do të lëvizte. Fenja e saj, refren për të gjithë, për kryetarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për kombet e bashkuara, për çdo që takonte, thoshte, ju duhet të bëni diçka për popullin tem shqiptar. Pastaj, nëse nuk e kuptonin se po flet në mënyrë eksplicite për Kosovën, atëherë thoshte për Kosovën tonë. Prandaj, atë çka e thot Bill Clintoni në memorjet e tij, nëpërmes Nanës Tereze e njoha dhe u dashurova në popullin shqiptar. Atë shka a thut Ronald Reagan, giganti i Amerikës edhe i botës, thut para në Nanës Tereze, unë kishta. Dhe kisha dëshirë vetëm ta shoh dhe ta dëgjoj. Çdo fjalë e imja... Kisha dëshirë vetëm ta shoh dhe ta dëgjoj, sakt. Po, çdo fjalë e imja më dukej se po merë diçka prej asaj qka është madhria e saj, unë ndihësha i vogël. Unë isha në rolin e fëmijut i cili para Nanës Tereze vetëm dëgjon dhe mësat. Kjo duhet të jetë strategia jonë. Të nderojmë, të admirojmë, të mësojmë dhe të imitojmë. Sakt. Të imitojmë, të përngjajmë Nanës Tereze, bëjmë diçka në stilin e saj. Për shembull, dita e sotme. Nëse unë sot e kam në mend dhe në zemër në Nanën Tereze, në stilin e saj do të jetoj. Do më thonë, i frymëzuar dhe i motivuar. Do të mundohem ta shoh, ta kuptoj, ta dua, ta përkrahi për mirë çdo kënd.